Ka qenë befasuese për të pranishmet ekspozita në pikturën e 11 vjeçares Erisa Shpuza, e çelur në mjediset e bibliotekës Marin Barleti Shkodër. Erisa është nxënëse klasës së 6, ndërkohë që ka filluar të pikturojë që në moshën 5 vjeç, por punimet e zgjedhura për këtë ekspozitë, sa i përket mjeshtrisë artistike, të krijojnë përshtypjen e një piktoreje të rritur. Ajo nuk kumburret për këtë dhe veçon se piktura është pasioni i saj. Unë gërtosha shumë kur vizatoja, edhe prindërit më jepnin kuraj dhe vlerësime, edhe më bënin të shtyesha dhe të vazhdoja. Po, do të vazhdoj që edhe kam shumë ide të ndryshme. E kam pas qysh e vogël talentin, por më vit edhe pasioni kur shifsha të tjerë duke vizatuar e duke bërë kryevepra. Edhe dosha edhe vetë që të rritesha të bësha si ata. Krimtaria e Erisës është ndjekur nga afër nga mësuesja pikturës në Rizurre, e cila shprej se është një nxënëse talentuar dhe si kjo janë edhe jo pak fëmijë të tjerë të pasionuar pas arteve që tregojnë se Shkodra e vazhdon traditën e lindjes dhe formimit e artistëve. Një vit kena punu për këtë ekspozit dhe Erisa është një talent. Mos ishte talent, nuk do të ishte këtu kuastat me një ekspozit parë në saj personale. Më bën përshtypje vendosmëria që ajo ka për me vazhdu, me punu, me kërku. Pra që jo çdo moshatare i saj mund t'i bajnë, ajo është vetëm 12 vjeçë dhe ka piktura mjaft të mira që mund të konkurrojnë pa frikë kudo se ajo të dojnë. Kjo mosh më fut sa më shumë në aktivitete artistike, qoftë për libra, qoftë pikturë, qoftë muzikë. Na mandaj Shkodra njifet për talenta, kena shumë në tana fushat. Ekspozita pare piktores Erisa Shpuza u vizitua me interesim nga jo vetëm nxënësit, por edhe nga mësuesit, prindërit dhe qytetarë, dëshamirës të artit. Natyrisht nuk mungua në surimet dhe lulet për piktoren e re si një nxitje për suksese në artin e pikturës.